Atëherë, këtu zoti kryeministër jemi në parkingun e sheshit të Fëqizit. Një premtimi mbajtur në fakt dhe problemi ka heshëm i Gjirokastrës. Ja, është një tish, po kemi në fakt edhe pse kemi qenë vit vështirë si vjet për shkak të pandemisë. Kemi patur turistë, sidomos ndjan turistë të vendit. Problemi ka heshëm ka qenë oj tjetër, kusho, oj tjetër, kusho. Parkimi dhe gjithë mjetet për pjesën e pazarit grumbullohen te ky shesh. Me kalimin e pedonale të pazarit, ky problem është shkuar edhe më shumë dhe jemi para projektit një parking me tre kate për 300 abonentët, por kur gjithë pjesa e turistëve do të autobusë për kalojnë, do të parkojnë më poshtë. Është parkim autobusë? Parkim autobusë do të bëjmë më poshtë, por këtu janë për gjithë mjetet. Pra 300 edhe mjetet. Ndërko do këtë dërhyri edhe në pjesën e sesit, pa do vazhën pedonale, do i dhe që kjofoja edhe pjesë e bashkisë. Gjithë kjo hapsirë, vetë hapsirë pedonale, duke filluar që të konsulata, duke vazhduar dhe i lakë të kalaja. Në fund pra, do marri rëndësin që da konë këshësh, sepse ka qenë një vaduar i përtuar nga mjetët, ta shu si ka qenë edhe qafa pazar që tashmë është këtyër në një zonë këmësorie. Zonë këmësorisë do shtrije dhe do filloj që në fillim të sheshit pra ku është konsulata dhe pa diskutim lecimi më i malë është parkimi me 300 vënde. Pra edhe aji meraku i gjithë operatorve të biznesit të hoteleve që janë në qafë tashmë do zgjidhet sepse vjet parkohet këtu dhe frekuentohet asaj gjithë Gjirokastra e vjetër. Për gjithë ata që shikojnë këto gjëra dhe thonë që pse tani, pse ka qenë etj etj, duhet të sqaruar një gjë, që verat publike nuk fillojnë kur shfaqet eskavatori. Verat publike fillojnë kur ideohen, kur pastaj mbasi ideohen bëhet konceptimi i përmbajtjes tyre, pastaj sigurohet financimi, pastaj fillojnë procedurat për garën për projektin zbatimit, pastaj nga projekti zbatimit kalohet në garën për projektin për realizimin e projektit zbatimit, dhe pastaj lidhet kontrata dhe pastaj vjet këtu. Kështu që kjo është një punë faktikisht që ne bashkë me kryetarin e bashkisë, bashkë me fondin e zhvillimit, e kemi nisur në terma konkret për e thuaj që 2 vjetësh. Dhe sot jemi këtu për ta filluar zbatimin e punës. Është diçka që unë kam pas fiksim me po me vakt shumë vite përpara kur vjen Gjirokastra dhe shikoja zemrën e qytetit si një parking me një asfalt ordiner edhe me gropa dhe me shtresa që vjesh njëra pas tjetrës, pasi këtu mbi ngarkesa e mjeteve ishte e madhe dhe është e pamundur që tysh në një qytet që është pjesë e trashëgimisë kulturore botërore, dhe gjë e parë që me cilën ndeshesh është një parking edhe vështirësia për të lëvizur. Kështu që këtu zemra e Gjirokastrës kthehet në një hapësirë këmbësore brenda cilës garantohet parkimi i mjeteve dhe hyrja në hapësirën tjetër këmbësore lirisht. Kjo në një anë, bypassi nga tjetër bëjnë që gjithë zona historike, e gjithë Gjirokastra zona historike e ka të gjithë vetë vetën, po faktën qëndra e zona historike tjetë garantuar harifamja e lëvizjes lirë të njerëzve dhe sigurisht nga harifamja e biznesit. Janë 106 biznesit të reja që të registruar në Gjirokastër brënda kësaj periude mbas projekt të rëgjindjes urbane këtu. Dhe është një tjetër mësim për ata që flasin për fasada, sepse në fakt rinë urbane nuk është një projekt fasada, është një projekt ekonomik. Po këtu një të zona historike? Po, kjo është këtu një të zona historike. Kjo zona historike dhe kemi më shumë se 700 shkatër pra vetëm në kulturat akomoduse të zonës historike këtu. Daj, vjen në shumë në dimë gjithë kulturat akomoduse
këtë parking dhe sheshi kalim pedonales. Gjorkastra ishte hotelin e kohës së shokut ndër dhe Drago Dragos. Drago Lart. Po Drago Lart, po Drago Lart. Si ajo, si Dragoi i Game of Thrones. Dhe sot jam bishat që shtetër vetëm këtu brënda, në zonën, në qëndër zonën historikë. Eshte dhe ansambi këtu, se do të parë dhe kjo, do më thëmë bashkë me parkimin edhe sheshin, do bëdë dhe pjesa poshë, në lishte, që do jetë një pjesë për rekreacionit, për të në fakt gjë okazë si të ngojnë atësirat gjelpëta dhe vënde për publike, për shkollëja. E gjitha kjo, do rehabilitohet bashkë me një parkim. Sot kjo është një hapësirë e izoluar nga frekuentimi, pra ku kjo është jashtë mundësisë për ta përshkëlqyer. Do të thotë nga një hapësirë e izoluar në një hapësirë publike të integruar dhe në funksion të turistëve, në funksion të vizitorëve, në funksion banorëve. Pra përveç shenjës do të mbyllet të gjitha çoja, fasada e Çajutit dhe pjesa e bashkisë. Gjithë kjo thandër në tjetër qasje me përfundimin e punimeve.